shkuam për herë të dytë në Maqedoni bashkë dhe me njerë sa po kaluam kufiri nga Kosova, ndaluam në një market të vogël për të blerë ujë. Momentin që kemi zbritur, hyra në market, dhe ishte 23 atje tek Arka, fliste një shqipe shumë të thyer, me sigurin nuk kanë qenë shqiptari i Maqedonisë, se dallohen nga theksi. Edhe më thamë, ti ajo, ti dështoj djalin, karriera, ti, shumë e keqe, ti, financi këti, ti, dështoj karriera. Pse ka si perceptiv? Dhe nga aty e kuptova që sa ishte ndikuar një shqipës i një marketi, një karburant, po ndoshta, në Maqedoni. Edhe juve nuk i keni sqaruar gjërat, sepse juve keni lënë të narrativën e krijuar nga portalet dhe nga fansat dhe keni lënë dhe ti thua nuk merrem, po ju më jo duhet merresh. Arbana, po shiko, është shumë qesharake, disa gjëra janë no-brainer, nuk ka nevojë për një përgjigje, do me thënë, si mund të martohem me dikë, me qëllimin për ta shkatruar, dhe pret, ti po më thua mua që unë jam një vajzë që dua një djalë pa lek në xhep dhe të dështuar. Për të parë programin me Mbroma Yje, mjafton të bëni subscribe në kanalin Arbana Osmani në YouTube.